Pa bekimin e Zotit, s'ka dashuri. Nga Isak Gashi. Pa shpirtin tënd të bukur, nuk ka dashuri. Si qas pa shpirtin e dashuris nuk ka Zot. Vetëm ti mund t'ja japë shpirtin dashuris. Dashuria që mund të na bashkoj, është Zoti ynë. Besimin hynoren, është vetë besimin në Zot. Zoti është dashuria, dhe dashuria është Zot. Besimin në Zot, është vetë besimin në dashuri. Si që janë në faqe, një pik ujë me një pik lotë. Pa dritën e bardhë të shpirtit tënd të bukur, nuk do të kenë kur shkëlqim sytë e dashuris. Pa sytë e bukur të dashuris mbushur dritësim, nuk shkruhet, as lexohet do të përjetësia e bukuris. Pres ta kem kuror dritën e shpirtit tënd hynor, që të ndihem mbret kur ti t'jesh mbretresh, të mbledh lule për ty me ngjyrën e artë të syve ujor, për të t'astolis fustanin e shpirtit tënd virgjëror. Vetëm, nëse i adhurojmë shpirtin, ëndra bëhet realitet. Si Zoti dashurin, dashuria do t'na e dhuroj lumturin. Lumturin që mund t'a jetojmë bashk me bekimin e Zotit. Pa bekimin e ti, si pa shpirtrat tan, e humbim dashurinë.